Ju përshëndes të gjithëve, ritakohemi në hapësirën e të ftuarit të ditës. Me mua në studio është zoti Dorian Teliti, drejtori i kabinetit të kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Basha. Përshëndetje, mirë se vini. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Atëherë, si një ekspert ekonomie, përveç se drejtori i kabinetit, pra, dua që të flasim, ose do të ndalemi gjërësisht të flasim për çështjen e donacioneve të dhënë një ditë më parë. Është cilësuar në fakt një bujarie gjitha vendeve me drejt e vendeve të Bashkimit Evropian, por edhe më gjerë se sa kaq që kanë ardhur në ndihmë në një moment vështirë si ky tanishëm. Por përtej kësaj, ka pasur dhe interpretime, madje edhe egzaltime brenda rilindjes, brenda qeverisë Rama, pra duke cilësuar si një fitore personale të kryeministrit Rama. Cili është qëndrimi i Partisë Demokratike lidhur me këtë çështje? Qëndrimi i Partisë Demokratike është i qartë dhe i thjeshtë, i artikuluar që dje në mbrëmje nga vetë lideri i opozitës shqiptare, nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha, ku ne kemi përshëndetur dhe kemi falendëruar të tërë partnerët tanë ndërkombëtar dhe institucionet financiare ndërkombëtare që i kanë ardhur në ndihmë Shqipërisë në këtë moment vështirë. Është për të qartësuar faktin se i kanë ardhur në ndihmë Shqipërisë dhe nuk i kanë ardhur në ndihmë Edi Ramës, i kanë ardhur në ndihmë atyre banorëve të zonave të prekura nga tërmeti, me dëmet që ata kanë pasur, dhe është një praktikë tashmë e vendosur në arenën ndërkombëtare të vendeve të zhvilluara, që në momentin që një vend pëson një katastrofë, siç është rasti i Italisë, ka qenë i Francës, ka qenë i Turqisë, kështu me radhë, edhe në të kaluarën, vendet mblidhen bashkarisht dhe mundohen me ato mundësi që ata kanë të vinë në ndihmë qytetarëve, banorëve të zonave të dëmtuara. Dhe këtë gjë kanë bërë dhe partnerët tanë ndërkombëtarë dhe donatorët, përfaqësues institucioneve financiare ndërkombëtare, ku dia mbledhur bashkarisht dhe kanë dhënë këtë vështrimin e tyre dhe kanë shprehur praktikisht gatishmërinë e tyre për të ardhur në ndihmë Shqipërisë. Ndihma e ardhur në total dje e deklaruar angazhim, është për të thënë kjo gjë, është angazhim, është në masë 1 miliard e 150 milion euro. Por kjo, për hir të vërtetës, ndonë se kryeministri e reklamon si një ndihmë që do i vijë qytetarëve shqiptar gratis, kjo nuk është gratis, vetëm një pjesë e vogël e saj është angazhim për dhuratë, ajo që quhet grant, kurse pjesa dërmuese e saj mbi 800 milion euro janë tërësisht kredi. Kredi. Dhe çfarë është kredia? Në çfarë mase dhe çfarë do të thotë? Kredia është borxh. Do të thotë që nëse Republika e Shqipërisë, qeveria shqiptare merr një kredi me terma të buta, pra me normë tullet interesi, ajo do të paguhet çentes për çentes, qindark për qindark, monedh për monedh, do t'i kthehet mbrapsht donatorëve ndërkombëtar, përfaqësuesve të institucioneve financiare ndërkombëtare. Pra është borxh. Ajo që neve duhet të fokusohemi është pikërisht e pjesa e grant, e premtimit për grantit, pra premtimit për pjesën e dhuratës. Sepse nëse ne do të fokusohemi energjitë tona si Shqipëri, si qeveri, si klasë politike te pjesa e kredis, pra që është pjesa dormuese e asaj që u premtua dje për të ardhmen, ajo është e qartë dhe thjeshtë. Ne atë kemi të vështirë ta marrim, për mos thënë të pamundur, sepse hapësirat tona buxhetore, fiskale, pra kuadri makroekonomik shqiptar, tashmë sot e ka të pamundur pasi e ka ezauruar hapësirat e saj dhe që qeveria shqiptare që këtu e vite më parë, po vazhdon tashmë, ka një, le themi në thojze një marrëveshje, ka një rregull të artë të vendosur në ligjin organik të buxhetit, ku borxhi publik duhet të vijë në rënje vit pas viti. Kjo vlerë e cila parashtrohet nga institucionet financiare ndërkombëtare në formatin e kredis, pra të borxhit, është në masën mbi 5% produktit brendshëm bruto, e cila do të thoshte automatikisht në momentin që do të firmoseshin marrëveshje kredie, pra marrëveshje borxhi, kjo do të rriste automatikisht nivelin e përgjithshëm të borxhit publik të Republikës së Shqipërisë, e cila më pas do të shkaktonte thyrjen e marrëdhënieve dhe marrëveshje që ne kemi me institucionet financiare ndërkombëtare, FMN-ja, Banka Botërore, por edhe me shtetet tona mike, automatikisht kjo do të sillte më pas edhe një regres në pozicionimin e Shqipërisë në tregje ndërkombëtare, ku Standard & Poor's, si Moody's, si FMN dhe vetë Banka Botërore do të kishin një vlerësim negativ për Shqipërinë, gjë e cila do të sillte më pas, do të shkaktonte më pas efekte dërmuese për ekonominë shqiptare dhe financat publike. Nga ky moment në vijim, çfarë efekti ka kjo? Ajo që neve duhet të saksojmë, vlera prej 1.15 1 miliard 150 milion euro nuk është dhuratë. Pjesa dërmuese e saj është kredi, është borxh. Rreth 70% e saj? Mbi 70% e saj është borxh dhe vetëm një pjesë e vogël e saj, afërsisht në masën 270 milion euro, nuk është grant, pra nuk është dhuratë që neve na ka ardhur sot, dhe nuk e kemi atë sot,
po është një premtim për dhuratë në të ardhmen. Dalemi këtu, i lutem, dhe do të rikthehemi sigurisht prapë borxhet publik. Premtimi për dhuratë, granti, sa i vjen në ndihmë një situate si kjo jona, sa efikase është ajo, kur bëhet eficiente etj. Atëherë, çdo dhuratë është e mirëpritur. Çdo vend, pavarësisht nivelit të saj të zhvillimit, çdo dhuratë që mund të vijë nga partnerët e saj është e mirëpritur. Sigurisht. Duhet të ndajmë dy aspekte. E para, kur mund të disbursohen këto grande? Këto grande nuk disbursohen as sot, nuk disbursohen as nesër dhe as muajin e ardhshëm. Për të disbursuar këto grande, pra këto premtimet për dhuratë, për t'i marrë ato, duhen projekte konkrete, ashtu siç u shprehen vetë dje përfaqësuesit në konferencën e donatorëve, dhe njëkohësisht ka një aspekt procedurial, si të palës shqiptare, ashtu e të palës që e dhuron atë vlerë monetare, që janë praktikisht shtetet antare që ishin dje ata që dhuruan, pjesë dorëmuese të tyre që dhuruan dje për Shqipërinë, pa që shprehen angazhimin, ka një pjesë proceduriale tepër të komplikuar. Unë kam pasur mundësi në karrierën time të punoj me institucione financiare ndërkombëtare, duke qenë se kam qenë pjesë e Ministrisë Financave, në ekipin e saj drejtues, dhe një gjë ju siguroj, procedurat e grandeve zgjasin në muaj, për të mos thënë me vite. Dhe kjo procedurë do të shkurtohej në rastin kur administrata shqiptare do të ishte aq e aftë sa t'i bënte ballë, le të themi, plotësimi dokumentacionit anës procedurale, dhe njëkohësisht të gjendej e njëjta përgjigje dhe nga pala tjetër që do të dhurojë. Eksperienca shqiptare është që kjo procedura marrin nga 1 deri në 2 vite, në rastin më të mirë. Megjithatë, këtë gjë do ta lëm kohës. Le të merrem me premtimin për grant. Ajo që u reklamua deri nga kryeministri dhe nga qeveria shqiptare ishte sikur paratë erdhën që dje darkë, dhe që paratë që sot po disbursohen dhe po hidhen për rekuperimin e dëmeve ndaj tërmetit. Kjo nuk është e vërtetë. Parata ende nuk kanë ardhur, jemi akoma në nivelin e premtimit dhe të kaluarit nga fjalët në fakte, është në mes një lumi të tërë, është një punë kolosale për të bërë, dhe prandaj dhe lideri i opozitës, zoti Lulzim Basha, dje i ka bërë thirrje qeverisë shqiptare që të fillonte që dje punën për të marrë dhe për të thithur këto premtime, për të konkretizuar këto premtim që u bë fatmirësisht nga aktorët ndërkombëtar, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Bashkimi Evropian, nga vendet tona mike edhe nga institucionet financiare ndërkombëtare. Por deri më sot asnjë lek nuk ka ardhur. Dhe njëkohësisht ajo që është e nevojshme është pikërisht dhe qartësimi i situatës nga pala e qeverisë shqiptare. Sa prej këtyre grandeve që u premtuan dje, ashtu si u shprehen vetë donatorët ndërkombëtar, ata thanë që një pjesë dhe ne kemi dhuruar tashmë, sepse kemi ardhur ndihmë Shqipërisë gjatë tyre 80 sa ditëve periudhës post-tërmetit. Pra duhet qartësohet nga pala shqiptare, nga qeveria shqiptare, sa prej atyre, prej kësaj vleri 270 milion euro është realisht mundësisht premtim akoma, dhe në anën tjetër duhen saktësuar dhe duhen bërë transparente procedurat në mënyrë që njerëzit, qytetarët shqiptarë të gjithë Shqipërisë, pavarësisht se janë prekur drejt për së drejti nga tërmeti apo tërthorazi, ta dinë të qartë, ta kenë të qartë se kur kjo ndihmë mund të vijë atyre pas një muaji, 2, 3, pas një vite apo pas 2 vitesh. Njerëzit sot më shumë se kur kanë nevojë për qartësim. Megjithatë, marrim rastin hipotetik. Supozojmë se to grande vinë sot. Pra marrim rastin se nuk vijnë pas 1 apo pas 2 viteve. Pra ky premtimi për dhuratë. Se kur thuhet për 1 apo 2 vite, ndjes që ndërpres kujtohet rasti kur kryeministri Rama përmend rastin e Italisë që ku ende nuk ka një zgjidhje, por e lëm më pas këtë dhe merremi me. Nuk dua të spekuloj mbi aftësitë thithëse të Shqipërisë, por aftësitë tona thithëse fatkeqësisht janë të dobta. Dhe ajo që ka ndodhur dhe me vende të tjera si Italia, si Turqia, si Franca, kur kanë zhvilluar konferencat e tyre donatorëve, kur kanë pasur ato fatkeqësitë e tyre, ka rezultuar që kanë qenë të afta të thithin maksimumi deri në gjysmën e premtimeve. Pra, në rast se neve do supozonim që kemi një administratë aftë, si ajo italiane apo si ajo francezja, dhe ne do të ishim për analogji të aftë të thithim gjysmën e premtimeve. Megjithatë, supozojmë se kemi administratën ideale, administratën e papolitizuar, administratën më profesionale të mundshme gjithë rrugëllit toksor, dhe pas 1 apo pas 2 viteve neve do të kishim mundësi të thithin to fonde. Ta heqim edhe elementin kohor. Supozojmë se këto fonde grande, pra dhurata, do të vinin që sot 270 milion euro në arkën e shtetit, në buxhetin e shtetit. A do të mjaftonin këto fonde? A do ishin mjaftueshëm për të rekuperuar gjendjen? Kujtojmë që kostoja ka qenë shumë e lartë. Kostoja reale, kostoja e dëmeve konstatuar nga vetë qeveria shqiptare me ndihmën e partnerëve ndërkombëtar është mbi 1 miliard euro. Dhe kjo kosto e nderuar vazhdon të rritet ditë ditës, sepse nuk është thjesht dëmi i shkaktuar nga tërmeti në momentin që ai ra,
po janë edhe humbjet që pasojnë çdo periudhë më pas rënies së tërmetit. Pra çdo ditë që një biznes i dëmtuar nga tërmeti vazhdon të jetë i dëmtuar dhe nuk ka pasur mundësi për të rekuperuar, për të ringritur biznesin e tij, shkakton humbje në ekonomi. Shkakton humbje si në të ardhurat e tij personale, pra të vetë biznesit, në fitimet e tij, po shkakton humbje njëkohësisht edhe në arkën e shtetit, sepse paguan më pak taksa, ose në rast sikur falimentos paguan zero, po njëkohësisht shkakton dhe humbje në konsumin familjar të njerëzit, të njerëzit e punësuar, në momentin që biznesi ka humbur atë, le të themi, fuqinë e tij, ka humbur shëndetin e tij, shumë njerëz dalin edhe të papunë, ose kanë të pamundur të punojnë ndoshta në vendin e tyre, si kanë humbur shtëpi dhe dashur të transferohen edhe në qendra të tjera apo edhe në qytete të tjera për të jetuar bashkë familjet e tyre. Dhe të tëra këto hyjnë në pjesën e humbjeve, dhe këto humbje shtohen dita ditës që neve flasim, në të moment që ne flasim, vazhdojnë të shtohen për faktin sepse ne nuk është që kemi marrë si Shqipëri, qeveria shqiptare nuk ka ndërmarrë asnjë iniciativë për ta kthyer situatën atë që ishte një moment përpara tërmetit. Ka bërë një gjë qeveria gjatë këtyre 3 muajve? Absolutisht jo fatkeqësisht, ka bërë vetëm demagogji, ka bërë vetëm propagandë, ndërkohë që njerëzit vazhdojnë të rinë çadra, vazhdojnë të rinë të ftohtë, vazhdojnë të rinë të pashshërbyer, vazhdojnë të rinë të patrajtuar, si nga ana psikologjike ashtu edhe nga ana shëndetësore. Vazhdojnë të jenë të pangrënë sepse bregtisja e tyre shifet është evidente kur ne shkojmë dhe jemi aty afër atyre, pasi ne sot jemi opozitë as parlamentare dhe as opozitë lokale, pra nuk kemi as pushtet lokal dhe as pushtet qendror. Ajo që kemi në instrumenti që kemi në dorë është fjala. Fjala e cila buron nga ajo që ne shohim në terren. Dhe terrenin e prekim dhe njerëzit janë të bregtisur. Vazhdojmë mira familja të jenë në çadra, gjasme çadra dimërore, se janë çadra pjesëmerë të sajuar edhe nga ata vetë. Gjasme janë në çadra dimërore dhe vazhdojnë të mos përfillen nga struktura shtetërore dhe atyre vazhdojnë që mos i shkojë shteti në krah të bëjë detyrën e tij minimaliste për të qëndruar afër dhe për t'i dhënë atë ndihmën ekzistenciale të mbijetesës. Pra, edhe nëse do të vinin, të rikthemi argument, edhe nëse do të vinin fondet sot, jo pas 1 o pas 2 vitesh, në rastin fatura financiare tërmetit fatura financiare tërmetit, sido që të jetë, do duhet pjesa dërmuese e saj të përballohet nga strukturat shtetërore shqiptare. Pra të përballohet nga buxheti i shtetit. Momenti që ne nuk kemi hapësirë për të marrë kredi, se nuk marrim dot kredi më, do të ulim borxh publik, jo të arrisim atë. Instrumenti i kredisë që është paraqitur edhe dje nga institucionet financiare ndërkombëtare praktikisht nuk është i zaurueshëm nga ana jonë. Çfarë premton kjo? 750 milion euro kredi. Çfarë premton kjo në financat shqiptare? Këto janë kredi të buta. Dhe kryeministri i Shqipërisë dje, Edi Rama, e shpalli këtë si një fitore. Doli dje si një hero, unë jam hero i thaj që sigurova kredi të butë. Kredi të butë nuk e ka shpikur as Edi Rama, se ka shpikur as Sali Berisha, se ka shpikur as Lulzim Basha, as kush ka qenë pozicionet më parshme drejtuese, apo është aktualisht në politikën shqiptare dhe në ekzekutivin shqiptar. Ka 30 vite që Republika e Shqipërisë ka mundësinë të marrë kredi të buta. E ka bërë në vitet 90, e ka bërë në vitet 2000, e ka bërë në vitet 2010, pra po flasim si dekada, ka 3 dekade që e merr këtë gjë. Të prezantohesh përballë publikut shqiptar dhe të shpallësh si fitore mundësinë që të japin institucionet financiare ndërkombëtare për të dhënë borxh me interes të ulët, absolutisht është diçka nonsense, është diçka e pakuptueshme. Ajo që duhet çdo kush, le të themi, të reklamojë dhe të thotë publikut shqiptar është sa para do të vinë në të ardhmen në formatin e dhuratës dhe për të qenë sinqert, parat, pavarësisht se është Edi Rama apo është Lulzim Basha kryeministër, këto para nuk vinë për kryeministër, këto para vinë vetëm për ata që janë të dëmtuar nga zonat e tërmetit. Është një praktikë ndërkombëtare, bëhen konferenca dhe nuk është që ke marrë vetëm Shqipëria ka marrë fonde, ka marrë premtime për dhurata. Kjo që ka ndodhur dhe me Italinë, që është ku e ku përpara Shqipërisë, ka ndodhur dhe me Francën, ka ndodhur dhe me Turqi, po marr 3 raste të fundit të, le të themi, të kujtesës son për konferenca ndërkombëtare që bëhen pas një fatkesie natyrore. Edhe ato që janë vende shumë më të fuqishme se ne nga ana ekonomike, si për GDP, ashtu dhe për GDP për frymë apo për mirëqenie të popullatës, edhe ato kanë marrë donacione. Pra nuk është një risi kjo gjë që ka ndodhur. Ajo që duhet bërë sot, më shumë se kur, është të punohet për njerëzit, të punohet me njerëzit në mënyrë që të paktën kjo pjesë e premtimit të maksimalizohet dhe të bëhet efektive. Por të jemi të sinqertë, qytetarët shqiptarë nuk do të shohin të para as javës që vjen as muajin e ardhshëm. Në rastin më të mirë do të shohin në vitin e ardhshëm, në vitin 2021 apo edhe me shumë mundësi do shkojnë në vitin 2022. Pra kjo ç'do thotë? Kjo do thotë që ne nuk do të presim që të vinë këto para për të filluar punën, se kemi humbur deri tashmë 3 muaj.
Në punë do kishim filluar që ditën pas tërmetit dhe nuk e kemi bërë të fatkeqësisht. Qeveria shqiptare është treguar negligente dhe keqëdashëse ndaj qytetarëve shqiptar. Detyrat e shtëpisë do t'i bëjmë ne, do t'i bëjë Shqipëria. Pjesën dërmuese të faturës tërmetit do ta përballojmë ne. Nuk edhe siç do dje nga konferenca dhe sikur ti merrnim sot ato grandet, pra ato dhuratën ta merrnim sot, përsëri do ngelte 70-75% e kostos do ishte përballoj nga vetë buxheti i shtetit. Kështu që qeveria shqiptare ka mundësi, qeveria shqiptare do të ndajë mendje që do të punojë për njerëzit dhe të vijë atyre në ndihmë me instrumentat fiskale dhe buxhetore që ajo ka. Dhe sot instrumentat janë. A mbyllet kjo faturë brenda një viti? Jo, po në harën kohor të 2-3 viteve të ardhshme me një planifikim të mirë buxhetor, me një skem preferenciale suportuese ndaj zonave të prekura ndaj tërmetit, me ulje taksash, ulje procedurash, dhënie shpresë besimit njerëzve dhe konsumatorëve dhe bizneseve, ju asiguroj që situata mund të rimëkëmbet. Por neglizhenca aktuale e qeverisë shqiptare, me keqëdashje shpeshherë, për të mos marrë asnjë iniciativë, praktikisht vetëm sa çon sa më shumë ditë ajo rri në qeverisje në krye të punëve, aq më shumë e zgjat, le themi kohën e rekuperimit, aq më shumë i shton hall dhe probleme dhe kostot për ekonominë shqiptare në tërësi dhe rajonale po atyre zonave të prekura nga tërmeti. Pyetja juaj është, a janë mundësitë reale në buxhetin e shtetit? Ju a thash, 750 apo 800 milionë euro që do financojë vetë buxheti i shtetit, në rastin më të pakët, sepse mund detyrohemi që edhe një pjesë e grandeve të mos vijë dhe të financojë përsëri nga buxheti i shtetit. Nuk është që është një faturë që përballohet brenda një viti. Ju thashë pak më parë përballohet në harën kohor të 2-3 viteve. Pra bëhet një ndarje, nuk mund të pretendojmë që Shqipëria pas asaj magnitude të katastrofës ta rregullojë situatën brenda një viti. Jo, edhe ne si opozitë do të gënjenim para qytetarëve. Ka nevojë për 2 apo për 3 vite financim buxhetor dhe duke alokuar fondet përkatëse. A janë sot afërsisht 300 milionë euro në arkën e shtetit për të dedikuar tërmetit? Po më janë. I ke 120-103 milionë euro që shkojnë për 12 kontrata PPP. Tu ndalemi. Ky ka qenë propozimi i parë, le të them ose një nga propozimet e para që Kryedemokrati Basha bëri pas tërmetit, pra anulimi i koncesioneve. Vijon të qëndroj ky propozim dhe përveç kësaj. Jo propozim. Ky ne dim shumë mirë që sot është në kuadër të propozimit, sepse nga qeveria aktuale, nga Edi Rama kryeministri dhe ministri i tij kemi marrë përgjigje negative ndaj kësaj domosdoshmërie tashmë, kësaj vendimarrje domosdoshme që qeveria duhet ndërmerrte që ishte ndërprerja e kontratave koncesionare, sepse gjithë publiku dhe që neve na ndjek ka fiksuar në mendjen e vet koston e PPP-ve $150 milionë. Pra, pavarësisht kësaj do të ishte zgjidhje ndërprerja e kontratave koncesionare. Deri në këtë moment, qytetarët shqiptar kanë fiksuar në mendjen e tyre koston për $150 milionë që ne kemi bërë thirrje që të anullohen. Kjo është kostoja vjetore, pra $150 milionë ose 120 milionë euro. Kjo është kostoja vjetore. A e dini ju e nderuar dhe qytetarët shqiptar sa shkon fatura totale e tyre 12 koncesioneve? Shkon 2 miliard euro, e cila ka për të paguar në 10-12 vitet e ardhshme. Pra është marrë angazhim nga qeveria shqiptare e kryeministrit Rama, ka marrë angazhim të marrë nga parat tona, nga parat e taksapaguesve, për 10-12 shokët e tij të paguajë 2 miliard euro. Ndërkohë për ato 100.000, 200.000 apo 300.000 banorët e zonave të prekura nga tërmeti, akoma nuk ka angazhuar asgjë, nuk ka hedhur asnjë çentesë. Do të mjaftonte sikur që ta anulloshte të kontratën e do të kishim menjëherë 120 milionë euro e vitit 2020 në dispozicion. Pra ato para që Rama do t'ia japi oligarkëve të tij këtë vit. Por ama në harkun kohor të gjithë kontratave që ai kanë nënshkruar, por për këto kontrata PPP, vlera tyre plot shkon në 2 miliardë euro. Pra do mjaftonte vetëm gjysma e kësaj vlere për të rekuperuar dëmet e tërmetit. Por ajo që do të ishte më ndjeshme në momentin e parë direkt do të ishte vlera e financimit e vitit aktual. Por supozoni sikur të shtrihej në 5 vite financimi buxhetor, që do ishte katastrofik, do të bërë brenda 2 viteve të para mundësisht, i rekuperimit të dëmeve ndaj tërmetit. Do mjaftonte gjysma e këtyre kontratave PPP të anulloheshin, sepse janë kontrata tërësisht klienteliste dhe abuzive dhe ne kemi denoncuar me fakte publike. Departamenti ynë i antikorrupsionit Partia Demokratike ka denoncuar me fakte publike që ato janë tërësisht abuzive dhe në shkelje të interesit publik, janë klienteliste, janë pa garja, pa procedurë, janë të dhëna në shkelje flagrante të ligjit, do të mjaftonte gjysma e këtyre vlerës tyre koncesione për të financuar dëmet totale të tërmetit. Përkundrazi, kryeministri vazhdon të mbështesë miqtë e tij, qeveria vazhdon të mbështesë miqtë e saj, dhe ndërkohë kemi qindra mijë qytetarë shqiptar që vazhdojnë të ende rrugëve, të pa shpresë, të pa pronë, pa shtëpi dhe pa le themi një shpresë për një përmirësim të situatës në të ardhmen. Pra qeveria shqiptare e ka bërë të qartë që nuk i prek kontratat koncesionare
Dhe këto vendimmarrje të qeverisë e ka marrë kjo qeveri. Qeveria e ardhshme që do të vi nga zgjedhjet e lira ndershme ose siguroj që ka një vizion tërësisht ndryshe me një mekanizëm që ne kemi prezantuar antimafia, do të anullon gjitha kontratë dhe parat do t'i kthehen qytetarëve shqiptar. Për të përballuar, dhe unë këtu dua të ndalem. Në kushtet kur ka një rritje të borxhit publik përmes edhe ndihmave të fundit, kredisë së marrë, a duhet të ketë një që do të marrë? Kredisi është dhënë në dispozicion. A duhet të ketë një debat publik lidhur me këtë çështje dhe a do të ketë një reagim nga Partia Demokratike në këtë kuadër lidhur me këtë çështje në vijim, pavarësisht gjithë solidarizimit, sensibilitetit që ka treguar Partia Demokratike lidhur me të gjitha familjet e prekura nga tërmeti? A duhet fokusohemi te kjo problematikë? Çdo kontratë borxhi e re, pra çdo marrëveshje borxhi normalisht kalon procedurat e saj parlamentare. Pra, pasi hartohet, miratohet nga qeveritë, kalon pasaj për diskutim në parlament. Kjo është pikërisht futur si instrument për të hequr në dorë qeverisë të marrë disa vendimmarrje që janë shkatërruese për një ekonomi. Sot të marrësh borxh, shtesë, pra të rrisësh nivelin, ta them të rrisësh nivelin e borxhit publik, do të ishte vrastare për ekonominë shqiptare. Ekonomia shqiptare ka sot një borxh të lartë. Borxhi sot zyrtarisht në Republikën e Shqipërisë është mbi 70%. 66% thot qeveria, 66.2% thot qeveria. Por harron që kontrolli i lartë i shtetit para 3-4 muajsh në raportin zyrtar të saj nxori mbi 600 milionë euro detyrimet prapambetura të pakontabilizuara. E thënë ndryshe 4% rritet borxhi sepse ke borxh të pazyrtarizuar në masën 4%. Pra vlera reale sot e borxhit është 70%. Pa përfshirë këtu e nderuar kontratat koncesionare PPP, e cila do të shkonte në masën 81-82% borxhi publik. Megjithatë, ti qëndrojmë shifrës 70%, është një shifër e papërballueshme për ekonominë shqiptare. Dhe prandaj është vendosur dhe ligjin organik të buxhetit shtetit me ndihmën e FMN-s apo me mbikëqyrjen e FMN-s, ose ndryshe me urdhrin e FMN-s, është vendosur që në ligjin organik të buxhetit që borxhi vit pas viti duhet të ulet, sepse ndryshe të cënohen financat publike dhe në momentin që të cënohen financat publike të një vendi, rasti konkret të Shqipërisë, Standard & Poor's, Moody's dhe institucione tjera vlerësuese le themi të shëndetit publik të financiar ekonomik të një vendi, japin vlerësime negative ose të ulin vlerësimin e tyre krahasuar me një periudhë paraardhëse. Dhe kjo do të sillte, le themi, efekte shkatruese për ekonominë shqiptare, se do të rriteshin kostot e financimit borxhit, do ishin pa aftë për të marrë borxh në të ardhmen, borxhi që do merrej do të ishte me norma interesi shumë të larta dhe gjithë këto para nga do vinin nga lekët tona, nga xhepat e taksapaguesve të ndershëm shqiptar. Pra, rritje borxhi është e padiskutueshme që nuk duhet të ketë. Ajo që do të bërë është me buxhetin ekzistues që ti ke dhe buxhetet e viteve të ardhshme. Një qeveri e përgjegjshme merr dhe realokon fondet aty ku është e nevojshme. E para, heq çdo lloj shpenzimi operativ të pakontraktuar dhe të panevojshëm dhe kemi me miliona, 10 miliona euro shpenzime luksi. Shpenzime për zyra, shpenzime për pajisje, për udhëtime me charter, për hotele me nga 700-800 euro nata e kështu me radhë. Hiqen gjithë të tëra ato shpenzime. Sot jemi në emergjencë kombëtare. Më shumë se kur kishim një tërmet ekonomik para tërmetit të 26 nëntorit, radhe tërmeti natyror, 26 nëntorit, dhe u agravu akoma dhe më tepër ai tërmet ekonomik që ne kishim. Dhe duen marrë vendimmarrjet e duhura në të mirë të qytetarëve dhe të ekonomisë shqiptare dhe në të mirë të familjeve, të konsumatorëve, të bizneseve. Pra, shkurtot çdo lloj shpenzimi të panevojshëm. Ndërprit, por këtu do të jemi shumë të kujdesshëm, çdo lloj investimi i cili mund të shtyhet në të ardhmen, por pa cënuar e curinë e sektorëve të ekonomisë. Sepse është trend gjithmonë shkurtohet çdo lloj shpenzimi. Jo, nuk duhet shkurtuar çdo lloj shpenzimi. Nuk duhet shkurtuar për shumë ato investime të cilat japin vlerë të shtuar në ekonomi, të cilat janë të dala nga një proces i rregull, nga një vlerësim i rregullt i nevojshmërisë sektoriale, rajonale, por ama duhen shkurtuar ato projekte investimesh, siç ke dhe kontrata koncesionare PPP që janë nga 2-3 herë të fryera, sepse jemi këtu në vendin ku nëse në Zvicër, në Austri apo në Norvegji ndërtohen rrugët me 10, 8 apo dhe maksimumi ka arritur vlerë maksimal 12 milionë euro kilometri linear me standardet e tyre, me standardet shqiptare që janë shumë më poshtë nivelit të tyre, shkojnë kontraktohen dhe me 20 apo 22 milionë euro kilometri linear. Pra, të tëra këto lloj shpenzimesh abuzive, kontrata koncesionare PPP, të gjitha shpenzimet e luksit duhet të anullohen menjëherë dhe ju asiguroj që nëse ndërmerr një gërshër pozitive le themi në arkën e shtetit duke i hequr këto shpenzime, përfshirë dhe kontratat PPP,
pra Ka deklaruar qartasi që nuk do të jesh në fakt. Ky është vullneti kryeministit, ky nuk është vullneti ynë. Ne po flasim për vullnetin e opozitës, atë çfarë i duhet ekonomisë shqiptare. Ajo që i duhet qytetarëve shqiptarë së ekonomisë shqiptare dhe gjithë atyre që janë dëmtuar nga tërmeti, është kjo gjë. Dhe ne këtë gjë do ta bëjmë fakt, do ta realizojmë, do ta mundsojmë momentin e parë që po këto qytetarë shqiptar të Republikës së Shqipërisë me votë lirë ndershme do na sillin ne në drejtim të punëve. E përsëris vetëm me një proces politik me votë të lirë ndershme, momentin që Partia Demokratike dhe aleat e saj do të marrin drejtimin e punëve, ju asiguroj që nga e para tek e fundit gjithë ato që neve kemi thënë do t'i bëjmë realitet. Që nga 5 pikat e propozuara për mbështetjen e zonave e bizneseve në zonat e prekura nga tërmeti, te shkurtimi i shpenzimeve të kontratave koncesionare PPP, anullimi i tyre, te heqja gjithë shpenzimeve të luksit dhe vëmendja dhe ato pak para që ka shtetit, që nuk janë pak realisht, flasim mbi 4 miliardë euro buxhet vjetor, të shkojnë për qytetarët dhe të jenë aty afër tyre aty kur ata kanë nevojë. Një tjetër çështje zoti Teliti që nuk dua ta lë jashtë vëmendjes është ajo që u diskutua jo pak në fakt që gjatë konferencës së donatorëve por edhe pas saj që ka të bëjë me mekanizmin e garancisë për gjitha këto grante ose për shumën e kredisë që do të vi në vendin tonë. Duket se ka pasur një lloj mosbesimi dhe nga vetë shtetet duke përfshirë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo është prova, atëherë, kjo është ajo deklarata që u bën nga përfaqësuesi i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Zoti Palmer. Që u bë nga zoti Palmer. Që u bë nga presidenti i Komisionit Evropian. Që u bë dhe sot nga komisioneri i zgjerimit për kujdes korrupsionin për fondet që po ju japim mundësinë që juve të përdorin në të ardhmen. Janë deklarata e qartë dhe janë, le të themi, këndvështrimi i qartë i faktit që këto para nuk vinë për qeverinë, sepse ata nuk financojnë qeveritë korruptuara, e dinë shumë mirë, pra vinë për faktin se këtu kanë qytetarë në nevojë, janë me 10 mijëra familje që janë në çadra, që janë pa shtëpi dhe kanë nevojë që të rindërtojnë shtëpitë e tyre dhe njëkohësisht të ndërtojnë ato objekte shtetërore, shkolla, qendra shëndetësore, kështu me radhë, të cilat janë të dëmtuara. Ata e dinë shumë mirë se kë kanë përballë. Ata e dinë shumë mirë që ka një qeveri të korruptuar, që ka një qeveri e cila ka futur duart i ka zhytur duart, do mirë themi, në arkën e shtetit dhe duke ka bërë afera korruptive nga më marramëndset dhe për një vlerë të tillë, e cila është prej 270 milion eurosh donacione, premtim për dhuratë, gjithmonë premtim për dhuratë, që ata do t'i japin në të ardhmen, sepse kreditorët kanë vetë kontrollin ndaj financave të tyre, por fokusi kryesor dhe atë shqetësimi i tyre është pikërisht te pjesa e donacioneve, te pjesa e granteve, do të ketë praktika dhe afera korruptive. I kujtojmë qytetarëve shqiptar që organizmat ndërkombëtare dhe institucionet ndërkombëtare nuk kanë besim te qeveria shqiptare për të menaxhuar në mënyrë të drejtë, transparente dhe pa abuzivizëm 270 milion euro. Po njëkohësisht kjo qeveri e sotme menaxhon mbi 4 miliardë euro buxhet vjetor. Pra këtë vit ka 4 miliardë euro, mbi 4 miliardë, vitin e kaluar kishte mbi 4 miliardë euro kështu me radhë. Pra ata e dinë se çfarë ka bërë kjo qeveri, e kanë të faktuar se çfarë ka bërë kjo qeveri, e kanë parë se çfarë bën kjo qeveri dhe kur vjen puna për t'i dhënë, për të menaxhuar po kësaj qeverie, 1/15 e vlerës që ajo menaxhon realisht me buxhetin e saj vjetor, ata nuk kanë besim. Është këmban e madhe alarmi dhe është treguesi përsëris prap që këto para nuk kanë ardhur për qeverinë, sepse qeveria të tërë njohim, gjithë shqiptarët dinë se çfarë karakterizon atë dhe korrupsioni, klientelizmi janë kryefjalë e kësaj qeverie, por ama ata duan dhe do të ngrejnë, shqyqyr Zoti, do të ngrejnë menjëherë mekanizma kontrolli për të pasur, siç është rasti i propozimit konkret i Shtetit Bashkuar të Amerikës, i zotit Palmer për të ngritur Akademinë e Transparencës, përmes së cilës do të ketë një tjetër investim në këtë rast, i cili do të garantojë me ndihmën e partnerëve ndërkombëtar që ato para që vinë për procesin e rindërtimit në formatin e dhuratës të mirë menaxhohen dhe të shkojnë aty ku duhen. Të mos shkojnë në xhepat e klientëve, të mos shkojnë në tendera korruptiv, të mos shkojnë në abuzivizëm dhe në vjedhjet atyre parave, po të shkojnë aty për qytetarët, sepse ata i kanë dhënë për qytetarët. Si kanë dhënë as për Edi Ramën, si kanë dhënë as për Lulzim Bashën, si kanë dhënë as për eksponentë tjerë politikë, kanë dhënë vetëm për ata qytetarë të cilët janë sot në pikë të hallit dhe që qeveria aktuale ata i ka harruar dhe i ka braktisur. Kur detyra e çdo qeverie është që të ishte afër tyre, të ishte pranë tyre, të ndihmonte ata me mjetet që kishte. E ka bërë këtë gjë? Fatkeqësisht jo. Prandaj më sot më shumë se kur është domosdoshme largimi i qeverisë, gjithmonë në mjetet demokratike me zgjedhje të lira ndershme, shqiptarët të zgjedhin atë qeveri që meriton ata të drejtohen,
ato qeveri e cila të vijë atyre në shërbim dhe që të përdori ato pak resurse që ka ekonomia shqiptare dhe buxheti i shtetit, ti përdori tërësisht në interesin e tyre. Kjo qeveri që është sot nuk i përgjigjet këtyre nevojave. Ju asiguroj që qeveria që del nga zgjedhjet lira ndershme që jep llogari vetëm te qytetarët dhe vetëm te këta, dhe nuk jep llogari te kriminalët, te drogaxhint, nuk jep llogari te korruptorit. Ju asiguroj që është një qeveri e cila di shumë që do përballet përsëri të ardhmen me votën e qytetarëve dhe do bëjë maksimumin brenda mundësive që do ketë për të përmirësuar situatën. E qartë. Aftësi, mundësi reale për ta përmirësuar, hapësira reale për ta përmirësuar situatën ka. Ekzistojnë sipas. Ekzistojnë. Duhet thjesht mirë menaxhim, duhet vullnet i mirë, duhet ndershmëri, duhet devotshmëri dhe ju asiguroj që ne këtë gjë e kemi. Mbetet për të parë zotit Eliti. Patjetër. Ju falenderoj që ishit me mua në Faleminderit ju, studio dhe kënaqësi. Shpresoj të rikthehemi përsëri. Shikues të nderuar, ju falenderoj dhe juve për vëmendjen, mirë takofshim.